Qënë ka pudhërë? Me të levisi një pudhërë. Po jore, se s'kam pudhë asë një mbuzun. Mbuzë kur? Qëne? Gjithë kundër kësaj. Se jam vetë pra du me zorë, me macaru mu, të më dzirin mu nga vetja. A ty majit këtë, pa prit. A ty majit. Si duhet gjendja? Majit ka ty. Gjendja duket, si mas menimi tim, pak e tensionuar, suat. Pa. Unë ja për zote, s'ka më frikë. Kisha frikë sot mjes, po këto qiftet, më ngrejtje i mesajë. Këto qiftet, qiftet. Unë kam aleancën e grave, tani. Po. I me bo aleancë, e do i nxjerrim gjithë çunat. Këto qiftet këtë javë na kanë mamën gjë. Suat. Gru. Njemi. Do aleanca grave, gjithë burrat. Ti, koaliati, si thoni jo Shqipëri? Aleati, jo koaliati, aleati. Aleati gjithë grave. Kjo është aleati grave. Kjo është pro grave. Të tjerat. Ku e ditë? Meritan, s'meritan? Mjerët me mos para që ku, po. Ku e din kë? Të mira, na vlerësoti në mira të këshia. Me mos para që ku, po. Gjithë zonja jemi këtu, nona, shumica. Nona, gra, zonja, shëmbullore. Fikë. Thot këtë gratë mira. Thot mu gratë mira, më drejtojt mu. Gratë mira. Hezat. Me dy fëmi në shpi, thot mu gratë mira. Ti isha në një rrugë, me hajtë. Din se ko me atë kuptu mjë. Se ko me atë kuptu. Gjeron të fendim e ronë. Fendim është. Ishe këtë pjesë në familjës. Jo po, nuk jam një këshu. Familjë mirë. Një go, ragazzina e femina në Itali, një gocë... Ai i seleksionon. Një adoleshente, kuptonë? Po nuk është gjoj keqe, dhe kjo ai i seleksionon femrat. Nuk do të thotë se është gjoj keqe. Si seleksionon? Një avë, një ufje? I seleksionon, nuk e kupton. Për që ai seleksionon? Kuptonë që tha, unë e vetëm për shkam respekta për grade mija, e ke përësysh? A shu i duke është bilafi ti? Po e dha me kujnë pra, se se dha kota e. Po mje ma ti skep se mërzitesh. E kuptoj, kur e thot me të vlerëson tjetër kush. Ose do të vlerësoj dikush që do të ketë në krahën e jashtë. Jo, unë kuptova shumë mirë çfarë e bëni për kujin. Më ofendon me vërtet shumë. Ti suat, vetëm i gjota bëj vrejte, po ta them në mënyrë shoqërore. Vetëm në mënyrë shoqërore. Mos ma merr me tendencë fare se unë nuk kam filluar me dal kundra te, se s'kam pas arsye. E kam pas për këta. Kur ti i gjutë tjerëve, i ofendon, duhet me i pranu dhe ofendimet vetë. Kur ti i prek tjerë, duhet me i pranu edhe atë ndjeshmërin të atë. Se ti vetëm këtë... Së ofendoj kotën. Si? Së ofendoj kotë. Po mi më kujtë ti se edhe i së ofendon kotë? Shi, më kam po kafe, aja më shosh pjotën. A, të shaburë. Me klevisi në mëram, të bëjsh kishe sputhi unë kërkan. Qënë ka pudhërë? Me klevisi një pudhërë. Po jore, se s'kam pudhë asë një mbuzun. Klevisi të deklaroj, tha, edhe në kamirë përshje që e jena pudhë mbuzë. Kur? Papa! Mbuz asë një! Asë musën ka pudhë. Shpirë, unë thasë ishe për mu, shpirë. Si jem shtratë bashkë. Qa është shpirë? Qokoladë? Jo me kafe. A, kafe. Ishte për ti? Si ishe për mu, jo, se pashu undalove aty, si ishe për mu, jo. Kafe, adonë pak të qasë gjysë. Ja, nuk e duja. Nuk e duja, po mendova se kisha bo për mu. Isha të bujmë abet me këtë, po ndërhyre t'je vas t'je. Falj, jo, jo, nuk, unë tha se bone për mu, po nuk e du. Falj. Ja, edhe po thoja që, pse ajo gjoja me Nutella s'të duke gjoja drejtë, për shabë? Ajo është lojë. A thamë që gjonat e tjere nuk prejtë. Po flasin për nivellet e ofendime. Qaloj, dita dytë, më qaloja. Ti i ofendon këtu, bro. Ti thena gjonat si që janë i ofendon, bilet edhe te i kalon ofendimin, kurse shumica këtu përmbahen, edhe nuk ta kthejmë. Te i kalon, e ke gabim që i kaloj. Po, në gjohë pra lollin, i sekund. Tani, unë jam dakord me ty e, bon, se jena
në lojse në rrugë të madhe, po të ishim atje ndoshta do ishim taku fare. Po ta shikoj. Atë priti dhe ato. Priti dhe Që zog, që zog i mangosh. Ta shikoj mund son më 3-4 veta, 5 veta si do reagoj? Unë normal që do mbrohem. Po mirë pra. Musliman. Po ti mbroh me inteligjencë, mos mbroh vetëm me tre vata. Janë shumë, jo. Ti e kshu, ti e kshu, ti e kshu jashtë, ti e kshu brenda. Ti e kshu, ti e kshu jashtë. Janë, se du me mul me zor. Du me mul me zor mu këta, me zor. Mirë mush jam menin ti. Unë jam mush menjë, më shofin ato nga shpia, më shofin, më shofin që apë më bëjnë gjithë të mu. Shumica, shumica, më shofin. Mos ki marak, është mbrojtja, e imi është vetë mbrojtje. Mbrojtje. Ja, mu për shumë ma ke mush menin që deri tani e pozitive. Është vetë mbrojtje e imja. Po mi pra mbregën. Mbrojtje. Gatuj për gjithë të veta, jo për të zbëj. Ore, po folim për... Që kuptat i si ndihemun? U prap dole... Janë shumë gjëra ti që më mërzise mu. Janë shumë gjëra që më mërzise. Po flasim për ofendime. Ofendoj se mbrojmë pra, mbrojmë nga këto, mbrojmë. Mi më mirë, okej, unë po them... Mbrojmë, që të bëjë? Mos t'ja varë? Mos t'ja lo ata ku firë në ofendime dhe që prasysh. Mos t'ja varë, thë një asdin. Ke njërës jashtë që preken. Si që preken njërës dhe tu, preken dhe njërës dhe atit. S'kam punën me familjet e tjera. Oh, bravo. Me familjet e tjera s'kam punën. Mos kujtoti se njërësit jashtë nuk kanë... E din ato kush është Suata, kush është Lori, kush është tjetëri, kush është tjetëri. Kam pra kam, po thoi njërëzit shne, gjithë kundër kësaj, se janë vetë pra du me zorë, me macaru mu, të mëzirin mu nga vetja. E bënë që të unë dalë nga vetja, të bëjë unë një gabim. Kuptënë? Edhe në base do bëjë në gabim, me dur jo i herë, po shpresë më zbëjë në gabim që s'duhet bo me goja. Kudi unë, nuk e di që gabim më bo me goja, po se di. Me dorë, më mu s'ka shanse, unë s'jam për dhunën fizika. Si mos t'a ofendosh tjetrin, gjithë kësë sulm. Ja, me lal. S'ka gjë, shofin ato nga shkëmë, nuk ka problem. I kanë pref pra spatat? I kanë pref, i kanë pref, po. Di kujt i hasë spata në gosh, di kom thonë që në fillim kujdes. E kisha po, kish vujta i këtu për mu. Edhe kisha tjetër. Ja, e përdrejnë, e përdrejnë, dhe kjo përdrejnë. Ja, Dina, nuk përdrejnë, të zdenë, të zdenë. Sti mu përdrejnë. Ja. Sa i mohë, dhe kjo. Sti dhe të mu përdrejnë. Zdina i s'ka pas femë në kur. Ata që s'kam pas femë shumë, mos të mirë. Klevisin dhe më kuqe për të në nëminimet. Po, hajre dinin, parin dhe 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 Kurse unë nominoj qojnë në nominim të drejtë për së drejti Enon.